Mendoj për ty. Ky instalacion artistik i Alketa Gjafa Mripa i dedikohet të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës. Mira Fustane do të ekspozohen në stadionin e futbolit. Bëhu pjesë e kësaj vepre. Dhuro një fustan deri më 6 qershor në këto pika grumbulluese. Mbështetur nga presidentja e Kosovës, Zonja Atifete Jahjaga.